Mirë mbrëma të nderuar shikues. Gjendjes së rënduar në arsim së fundi është shtuar edhe një nismë që ka ardhur nga Ministria e Arsimit e që lidhet me vlerësimin e mësimdhënësve. Këtë nismë që në fillimet e saj apo e kundërshton sindikata arsimit dhe mësimdhënësit. Ata thonë se janë kundër në metodës së vlerësimit të mësimdhënësve përmes testit, ndërsa shtojnë se kjo metodë është e importuar dhe nuk korrespondon me gjendjen në arsimin tonë. Sindikata e arsimit dhe mësimdhënësit po e kundërshtoi një nismë e ardhur së fundi nga Ministria e Arsimit për vlerësimin e mësimdhënësve përmes një testimi. Drejtues të degës së sindikatës së arsimit në Ferizaj ka shprehur sot qendrimin kundër një vlerësimi përmes formës së testit, duke vënë duke se ekzistojnë metoda tjera të vlerësimit që janë të përhershme, ndërsa kanë përmendur se një vlerësimi sistematik duhet të nënshtrohet të gjithë pa përjashtuar edhe ministrin. Ne kemi qenë kundër dhe jemi kundër një vlerësimi test. Po vlerësimi vazhdimisht që në bërë, në qovë se ka përshuar aktiviteti i tyre, është këtë diçka tjetër si ministri, por kanë egzistuar dhe egzistojnë mekanizma tjetër matës të njohërive dhe detyrive, por një kësisht edhe rekomandimeve nga përpara kanë qenë pedagogë të ndryshëm, tash janë inspektor të ndryshëm komunal, qofshin këtë regional, qofshin edhe republikan, dhe në këtë mënyrë kamën si që dhe matët performansa e arsimtarët në mënyrë tjetër. Por ndryshe mënyra klasike e matjes e njohërive dhe testi i mësimdhënësve në mënyrë për ne është e papranueshëm dhe s'mund të pranojmë. Nëse duan të bëjnë test, atëherë mos fillojnë vetëm te arsimi para universitar, po të bëjnë test edhe te profesorët në universitet, të bëjnë test edhe duke filluar nga vetë ministri e më poshtë, do të thonë të gjithë mekanizmat që janë të përfshirë dhe që përkasin stafit të parë dhe më përgjegjës të zhvillime të rjedhave arsimore. Kundër kësaj nisme po del që të jenë edhe punëtorët e arsimit, ata thonë se kjo formë e paralajmëruar është e huaja dhe se nuk korrespondon me gjendjen në arsimin tonë. Unë mendoj se një hap i tillë është ndoshta i panevojshëm dhe pak a shumë edhe tendencioz. Jo pse kam diçka kundër personalisht për këtë çështje, po më duke se është një loj imitimi, apo një loj kopje e modeleve dhe sistemeve të huja, sepse vlerësimi i personelit arsimor është një proces që duhet të nënshtruhet asaj hierarkisë vertikale, dhe fundit, ata që në vlerësojnë mas shumëti, janë nxënësit, janë prindërit, menaxhmenti i shkollave, dhe më vlerësimi është proces i vazhdueshëm, suksesiv. Nuk di pse duhet një lloj fushate, një lloj çase e kthjell, që ndoshta ka edhe për pavi jo fort çdosh. Sa i përket sindikatës, mendoj se është me vend reagimi i tyre dhe unë si antar i sindikatës dhe si profesor e përkraj personalisht. Në këtë aspekt, sindikata apo edhe punëtorët e arsimit thonë se kjo paraqitje është tendencioze dhe se lidhet edhe me qëndrimin e fundit të kryeministit, i cili me paraqitjet e tija edhe me shumë po e rëndon situatën. Ne kemi pasur fatkesisht një gjuhë denigruese edhe nga kryeministi për arsim, dhe kjo gjuhë natyrisht mendojmë mos ka qenë më shumë gjuhë ironike e qasit apo gjuhë e mlefit alegorik, se për ndryshe një gjuhë e këtil edhe më shumë më rëndon situatën. Ne jemi një kërkim të një gjetje të një formule ku edhe do të ruhet kredibiliteti i qeverisë edhe i ministrisë, por edhe mësimdhënësve. Për ndryshe, në qovë se fillon denigrimi dhe degradimi arsimtarve, atëherë edhe arsimtarë dhe ta kënë gjuhën e vetë që nuk dëshërojmë. Tendenca po, a? Po, natërishë që ka, po ne jemi duke nëtuar që këto tendenca që ti zbutim dhe ti vejmë në kanalin, në rjedhat kanalizuese të konsiderushme dhe ato që janë më të arsyshme. Po, gjithë shka po lidhët me atë testin e PISA-s që ka qenë një fushatë, ka qenë diçka e pa përgatitur. Unë e besoj që atë nxënës që janë përfshin atë testim, as psikologikisht nuk kanë qenë të përgatitur. Se leje më për një testim serios, farë është vlerësimi ndërkombëtar. Pra, unë mendoj se ati kanë dështu e organizatorët, kanë dështu të tjerët, e mas pak të nxënësit dhe arsimtarët. Dhe ndështa edhe në basë deklaratave publike të kryeministit, po shifet se ka një loj revanshizmi ndaj në kontestin e vlerësimit PISA-s, ndaj arsimtarëve që është me të vërtet i pa nevojshëm, por edhe tendencios, por edhe shumë i damshëm, për shkak se nuk është mirë me lujt me ndjenjat e atyre
që kanë dhënë shumë për arsimin edhe në vitet më të vështira të mbijetesës arsimit. Ndryshe, sindikata e arsimit gjatë kësaj jave ka dalë edhe kundër vendimit të fundit të qeverisë për rritjen e pagave 4%, duke u ndërlidhur me këtë kanë paralajmëruar edhe veprime sindikale pa përjashtuar edhe grevat. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike raporton se aktualisht situata epidemiologjike është nën kontroll sa i përket gripit sezonal, por me gjendjen aktuale klimatologjike që po mbretëron në Kosovë, mundësia e rritjes së rasteve ekziston. Epidemiologët dhe specialistët e mjekësisë familjare në Ferizaj thonë se të pacientët ka simptoma të dyshimta të gripit sezonal, por nuk mund të konstatohet se ka grip, nëse këtë nuk e vërteton Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Nga 1 tetori e deri më 7 janar, siç raporton Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, në Kosovë janë raportuar gjithsej 15737 raste dyshimta me grip. Këto dhëna i komenton edhe epidemiologu Sulejman Topalli, ai thotë se po përcjellet me vëmendje shfaqja e virusit sezonal në Australi që po përhapet edhe në Evropë e që bën pjesë në grupin e viruseve të gripit zakonshëm dhe simptomat e smundjes janë ngjashme me gripat e zakonshëm. Por si pas ti, ato mund të shkaktojnë komplikime të rënda të sistemit respirator, sidomos të personat e moshuar dhe ata me imunitet dobësuar nga smundjet kronike. Tani Instituti Kombëtar bën analizimin e virusit, sepse kohë më parë, kur ne vetëm flisim në bazë të paraqitjes së rasteve të epidemive tjera, por tani bëhet edhe konfirmimi e antigjenit, të më të virusit të gripit sezonal. Dhe si që lexova nga informata e Institutit Kombëtar, është bërë edhe izolimi nga 10 mostrat të cilat i kanë analizu, në 7 raste kanë dalë pozitiv, qka e konfirmon se në Kosovë ka virus sezonal. Ne kemi shpjegu disa herë që virusi i gripit sezonal është një virus i cili gjendet çdo ku në botë. Dhe përhapja e tij bëhet me mjete më të shpejta të komunikacionit, do thotë me aeroplan. Nëse dikush është në Australi i sëmur nga virusi i gripit, do thotë brenda një kohë sa zgjat udhimi prej Australisë deri në Evropë automatikisht e sjell. Dhe ajo çka është në një mënyrë fatkeqësia e përhapjes së kësaj smundje, sepse nuk ka asnjë formë parandalimit të kësaj epidemie, e cila çmimi në rast të paraqitet edhe në formë të pandemisë, do të thotë përfshin jo vetëm disa shtete, por edhe disa kontinente. Në këtë mënyrë, pretendohet dyshohet se është një lloj i virusit sezonal australian, i cili është zbulu në Australi dhe ka disa qendra të Evropës dhe dyshohet që edhe tek ne është ai tip i virusit sezonal. Mënyra e përhapjes tash është përmes ajrit dhe përmes tyne grimcave që përhapim një gjatë folur, gjatë të shtitulit, gjatë kolitjes, të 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 mbushin ambientin me plot viruse ata të cilët janë të infektuar. E perioda inkubacionit prej momentit të kontaktit me njeriu në sëmund nga virusi i gripit dhe paraqitja e shenjave të para të sëmundjes është shumë i shkurtër. Më pej disa orësh, një ditë apo 2-3 ditë. E specialisti mjekësis familjare në qendrën kryesore të mjekësis familjare në Feriza i Urim Qerkini, do të se të pacientët ka simptoma dyshimta të gripit sezonal, por nuk mund konstatohet se ka grip, nëse këtë nuk e vërteton Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Bazuar në fluksin e pacientëve dhe simptomatologjin e cila shfaqet te secili nga pacientët, kemi simptome cilat mund ndërlidhen me gripin, mirë po nuk i diagnostifikojmë se grip. Për arsye sepse deri më tash nuk kemi dhënë ose nuk kemi informacione nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Prishtinë se është izoluar akseli prej virusve patogen cili mund të shkaktoj gripin në këtë rast. Për gjitha raste, dhe më thënë, nëse një mjek familjar ka 30 pacient, atëherë godi se gjysma e tyre mund të kenë simptoma gripit, dhe më thënë, stuhës rëndant ose trufës që shërshohet me kolitit e shtitje
rrjedhje hundësh, dhimbje muskulare, hepasere, dhe zakonisht janë shëshuara me temperaturë. Mi po, gjatë ekzaminimit fizik, gjejmë se janë vetëm simptoma apo shenja të ftohjes rëndom, dhe nuk kemi të bëjmë në një patologi caktuar specifike. Kështu që edhe terapia shkon simptomatike pa implikime të antibiotikëve, cilat në mos më dhe edhe keq përdoren prej luftës së këndej. Kështu që do i kisha rekomenduar gjithë pacientët ose popullatën e cila në shikon për mes kësa interviste që të mos morin asnjë medikament pa konsult para proke me mjekun. Epidemiologu Sulejman Topalli tregon edhe mënyrat e parandalimit të përhapjes së gripit sezonal. Aspekti i parandalimit të kësaj smundje është kryesisht fakultativ, se ta thuj, se nuk mund me qenë absolut. Mirë po, do të njerë që janë të smurë nga virusi e gripit sezonal, do të rrinë në shtëpi, të pushojnë dikon 5-6 ditë dhe të mos bëhet komunikimi, mos të rrihet në për objekte të mbyllura që nuk kanë ventilim të mjaftueshëm e tjera. Dhe ajo që ka është mbrojtja e sigurt është vakcinimi kundër gripit, mirë po ne e dim që vakcinimi kundër gripit nuk bëhet të gjithë popullata, bëhet të kryesisht të format format e rreziku të lartë, për shembull të njerë që kanë sëmundje kronike, njerë të mushuar, e tjera, si edhe personeli, për shembull shëndetësori, policisë, ushtrisë, të bëhet vakcinimi, kurse nuk ka shansë, sepse kjo vakcinim është i përvjetëshëm. Sepse virusi i gripit sezonal e ndron strukturën e vetë antigjenike çdo vjet. Të do të në rrasë se ne si vjet kemi morë vakcinën, ose jemi infektu për i, nuk ka imunitet për hershëm. Sepse viti tjetër kamuflohet dhe është virus tjetër. Shtu që ajo, këto jo në të forma, kryesisht do të kurse në familja aty, me qenë se bëhet përhapja përmes përveç harit, mandej përmes kontaktit, durve, e tjera tjera, do të duhet për bërë dezinfektimi shpesh i durve, përdorimi leckave, gjatë të shtitjes dhe kolitjes, mbrojtja me anë faculletës, kjo është e forma e mbrojtjes për apërsesht. Kurse sa i përket terapis, kryesisht kjo smundje shkon me shërim konvencional, me simptomatik, me aqyrën kundër temperaturës, me vitamina, përdorimi i lëndë, e tjera tjera. Por në rrasë se kjo vjen deri të komplikimi, atëherë, pa tjetër njerë du të parashit të miku dhe ajë vazhdimisht prej shkallës të infekcionit, me që kemi në formën e infekcionit, formën e infekcionit e rrugëve të frymonit dhe forma e tretë, SARS, që është forma më e rëndë, atëherë duhet trajtuar në institucionet shëndetësore. Por me gjendjen aktuale klimatike që po mbretron në vend, mundësia rritjes së rasteve me ftohje dhe grip ekziston, pohon specialisti i mjekësisë familjare Urim Çerkine. Çdo ndryshim i situatës klimatike ka repercusione edhe në shëndetin e secilit nga ne. Them të drejtën, tash siç e dimë gjithë, ndodhemi në pikun e dimrit ose në mes të dimrit dhe temperaturat e kemi sikur të jemi në vjeshtën e vonë ose nga njëra edhe si pranverë. Ndonë se do të normal, si që kemi mësuar gjithmonë në kaluarën, të kemi burë për vitri, ndërsa o këtë feste petëm pa burë. Dhe edhe mesht edhe sjellja a ju ndaj klimës është e papërstashme. Pse them e papërstashme, sepse nuk dim se si dvishemi shambull më njës dhe si ndonim më mbrëmje. Kështu që edhe kjo i ka onët e veta pozitive për edhe negative. Për më tepër, sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, valja gripit në territorin e Kosovës nuk ka pasur intensitet lartë epidemik, ku njëri nga ndikuesit kryesor pos masave parandaluese ka qenë vaksinimi me kohë gjatë muajve tetor, nëntor dhe dhjetor i gjitha grupeve të rrezikut. Kryetari i komunës së Ferizaj Tagim Aliu në takim priti ministrin e tregtisë dhe industrisë Bajram Hasanin.
Ministri Hasani u zëtua se do të përkra fuqishëm inisiativën e kryetarit Aliu për gjetjen e mundësin e financimit të projekteve për ngritjen e infrastrukturës në zonën ekonomike, e cila u tha se do të krijohet së shpejti. Edhe kryetari Aliu u zëtua se sa i përket obligimeve që dalin për realizimin e këti projekti nga ana komunës, ato do të përmbushen në kohë. Kryetari Komunës Ferizaj, Tagim Aliu, sot zhvilloi takim me Ministrin e Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasanin, me cilin bisedoi për shumë çështje me rëndësi për zhvillimin e projekteve të rëndësishme për Komunën e Ferizajt, konkretisht për fillimin e procesit të krijimit të zonës së re e të lirë ekonomike, e cila sipas projeksioneve institucionale do të jetë veçantë për nga infrastruktura si dhe elemente tjera përcjellëse. Ministri Hasani gjatë këtij takimi u zotua se Ministria e Tregtisë dhe Industrisë do të përkra fuqishëm iniciativën e kryetarit Aliu duke gjetur mundësinë e financimit të projektit për ngritjen e infrastrukturës në zonën ekonomike e cila do të krijohet së shpejti. Në anën tjetër, kryetari Aliu falendroi Ministrin Hasani për gatishmërinë e treguar lidhur me projektin në fjalë dhe u zotua se sa i përket obligimeve që dalin për realizim të këtij projekti nga ana e komunës, ato do të përmbushen në kohë. Gjithashtu, gjatë këtij takimi u bisedua edhe për mundësinë e bashkëpunimit edhe në fushat e tjera me rëndësi në funksion të ngritjes së mirëqenies qytetare. Drejtoria e shërbimeve publike ka përkrahur sot kërkesën që kompanive publike që merren me menaxhimin e mbeturinave dhe mirëmbajtjen e hapësirave publike të bashkangjiten edhe ato hapësira të cilat nuk janë të parapara me kontratën ekzistuese që kanë me Komunën e Ferizajt. Punëtorët e këtyre dy kompanive gjatë ditëve të fundit janë përfshirë në pastrimin e vijës hekurudhore nga mbeturinat, ndërsa gjatë ditës ata i ka vizituar edhe drejtori i drejtorisë për shërbime publike Arben Halili, i cili ka dhënë zotime se po punohet që edhe këtu hapësira sikurse kjo të menaxhohen në kuadër të një kontrate të rregullt me komunën. Dy kompanitë publike të komunës që kujdesen për menaxhimin e mbeturinave dhe mirëmbajtjen e hapësirave publike, kompania Pastërtia dhe Ambienti, ditëve të fundit janë përfshirë në pastrimin e vijës hekurudhore për gjatë zonës së qytetit nga mbeturina. Drejtues të këtyre dy kompanive kanë thënë se këtë punë janë duke e bërë nga vullneti e jo për përfitime materiale, ka se këto nuk janë të përfshira në kontratën që e kanë me komunën. Këtë ka planuar edhe drejtori i drejtorisë së shërbimeve publike dhe emergjencë Arben Halili, i cili gjatë ditës ka qenë përkra punëtorëve të këtyre dy kompanive në këtë aksion. Madje i ka nderuar ata për punën që po e bëjnë, tësa ka shtuar se është momenti i fundit që edhe këto hapësira të menaxhohen në kuadër të një kontrate të përhershme. Është vërtet që ka disa zona cilat nuk i përkasin asnjë, po janë sytë qytetarëve, janë sytë qytetit, janë hapësira që vërtet janë të mbulura me mbeturina dhe aty është një pamje shumë e shumtuar për qytetarë. Kështu që për marrë me vesh një shemë e kurudha është një pjesë që nuk në takon as neve as pastërtisë. Dhe unë e disë herë me punëtorët e me e kam bo pastërimin që nuk ka punë e jonja as e pastërtisë, po është një pamje shumë e shumëtume qytetarët që atë shifën pa pastërtina, mbeturinat, përdetshme, do që e kumë bëhë gjatë këtyre dy ditëve, i këmë qitë këtë punëtorë që 3 ditë janë të punu, edhe ato do të shqyrtohen bashkë me kryetarin që t'indojnë e kujtë është aje përgjithsi. Kjo është një përdetshmëri e kompanijës Pastërtia, e cila merret me grumbullimin e mbeturinë në qytetin e Ferizajt, vështërsinë nga qytetin shumë. Është një punë jashtë planit operativ, mirë po të po gjendje që është po krijuar çdo ditë, jemi të obliguar që të veprojmë pastrim këto hapësira. Aksioni ka fillu që nga pardje, jemi në përfundim e si, për mirë po do të me posë parasysh që kjo punë që është të bënë është punë papagez, vullnetare nga dy ndërmarjet, sepse nuk e kanë kontratë për pastrimin e hekorodhës dhe të njëjtën kohë edhe të sheshit në tërsi. Unë i falendrej për punën dhe angazhimin që janë duke bërë, mirë po ta shetutje dhe shofi mundësin që ky segment i hekorodhës edhe sheshit hynë në kadrë të ndërmarjeve publike, qoftë Pastërtisë apo Ambientit, të paguat, sepse nuk mundemi në vazhdimësi që ku pas kohë me po pastrimin, po të jetë një pastrimi përhershëm dhe për çdo ditë. Në këto dy kompani kanë thënë se është koha që të definohen hapësirat dhe kozgjatja e kontratave me qëllim që të operojnë në kuadër të planifikimeve që i kanë. Sigurisht edhe ato shumë shpejt kena mi definu edhe besoj që kemi marrë tani përgjegjësit për ato si cilit vetat, nëse është e papastru me aja shka, është përgjegjësia jonja, do të marrë në obligimet me bo një punë tillë.
Është domosdoshëm për arsye se ne këtu na sjellin vështirësi, na sjellin shpenzime të mëdha, ka lloj mbeturinave që nuk pranohen deponi, na duhet ta bëjmë në domi pastaj prej këtyre, që ne për ne është vështirësi e madhe. Për më tepër, drejtori Halili ka thënë se është i njoftuar me problemet që i kanë këto ndërmarrje e që dojnë zgjidhje. Pikërisht, unë kam inspektuar ndërmarrjet publike, kam qenë të gjitha ndërmarrjet publike, i kemi diskutuar gjitha problematikat që janë. Është kjo problem, ambienti ka një kontroll 6 mujore, për mirëmbajtjen e porçeve, sheshëve, mirë po nuk e ka kontratën e plot 12 muajshe, e që do të me insistu pa tjetër që më bo 12 muajshe, që ta dim përgjësine se cilës kompani. Do të pa tjetër me bo këta, sepse nuk mundemi ndryshe të pastrohet ad hoc, dhe mund të jetë një pastremi i përgjëshme dhe i përhershëm. Unë e du mjë njëftu që tash mundi me po dhe ju vetë në teren, edhe në rrugën dëmë dhe qërshurë, edhe në rrugën a me të kaqiku, edhe në shesh janë ekipët e këtëre kompanive publike, duke pastru baltën, apo edhe qëftë ujë që unë vridhë ko paskohet. I falendroj për punë dhe angazhim që janë të po, mirë po të ke fundë e kem obligim qytetarë. Nuk. Këto dy kompani kanë probleme menaxheriale, këtë ka pohuar edhe drejtori i shërbime publike, dërsa ka bërë thirrje që komuna duhet të ndihmoj për mes angazhimeve me projekte të ndryshme. Të nderuar shikues, ishin këto gjitha informacionet që i kishim përgatitur për këtë edicion qendror informativ. Faleminderit që qëndruat me ne, mirëmbrëmje.